Disa qytete në Kosovë janë duke u përbalur me vërshime si pasoje rreshjeve të dendurat të shiut, ndërsa Ministria e Punëve të Brendshme tha se e ka ngritur nivelin e gatishmërisë në të gjitha komunat. Sipas kësaj ministrie, në rajonin e Mitrovicës dhe Pejës ka pasur ngritje të nivelit të ujit në Lumenj dhe vërshime të shpejta. Qyteti më i prekur nga vëshimet sipas raportimeve është Skënderaj, ku autoritetet lokale kanë shpallur gjendje emergjente. Gjendje emergjente është shpallur edhe në komunën e Mitrovicës së Jugut pas një takimi të qendrës operative emergjente. Për vëshime është raportuar edhe në Pej dhe në Vushtri, ku disa oborre të shtëpive raportohet se janë përmbytur nga uji. Rreshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar vëshime edhe në pjesën veriore të Kosovës.